Po na e publikum, do më thonë, një përmbledhje vjetore ku u mundum me paraqit gjendjen e çrregullimit në Kosovë në përgjithësi. Edhe gjatë kësaj periudhe, nëse e marrim prej 2 prillit të vitit të kaluar deri në, do më thonë, 2024 deri në 2 prill 2025, atë shihet që disa tema kanë qenë që kanë qarkullu. Në pjesën e parë të vitit, do më thonë, ka qenë armatosja e FSK-s si një prej temave dezinformuese, ku ka pas pretendime të ndryshme për armatosjen e FSK-s me artileri të rëndë, edhe pse zyrtarisht dihet që, për shembull, tenka e format e tjera FSK-ja nuk është furnizu, do më thonë, që dihet publikisht dhe zyrtarisht. Ndërsa pjesa e dytë, prej momentit që presidentja e Republikës Vjosa Osmani e shpalli datën e zgjedhjeve, atëherë kemi vërejt që janë hap shumë faqe të ndryshme, sidomos në TikTok, llogari të ndryshme, të cilat kanë publiku informacione në kuadër të së cilave ka pasur edhe dezinformata të ndryshme, edhe deri në periudhën e, do më thonë, të zgjedhjeve, në shkurtit të 2025-ës, ka pas dezinformata të ndryshme dhe kjo tema ka qenë tema që ka dominu në raportet tona mujore për dezinformim, ku si që ceka ka pas llogari të ndryshme, user të ndryshëm me emna në përkrahje të partive të ndryshme, ka pas edhe user apo llogari të ndryshme që janë hap në emën të kandidatëve për kryeministër, në kuadër të së cilave kanë publiku edhe akuza politike, po edhe dezinformata të ndryshme. Një element kyç që është vërejt gjatë zgjedhjeve kanë qenë sondazhet e rreme që janë publiku në media sociale, për shkak se te ne është bërë një praktik e tillë që gjatë zgjedhjeve janë publiku sondazhe nga kompani të agjenci, dhe më thonë, që masin opinionin publik, por në media sociale kanë qarkullu të vjetra, të manipuluara, të edituara, dhe më thonë, sondazhe të cilat, nëpërmjet së cilave është synu që opinioni publik të manipulohet. Po ashtu ka pasur edhe disa tituj clickbait që kanë qarkullu në media lidhur me përfshirjen në listën e kandidatëve të një partie apo një partie të tjetër, dhe kjo është ajo në një farë forme pasqyra që mund të paraqitet lidhur konkretisht për zgjedhjet. Sa i përket ndikimit të jashtëm, do të thonë, gjatë zgjedhjeve, është vërejt që Serbia, konkretisht nëpërmjet zyrtarëve institucional të qeverisë, po edhe nëpërmjet mediave, është mundu që me ndiku në opinionin publik serb në Kosovë, nëpërmjet disa tentativave që ata i kanë realizu, për shembull mbështetja financiare që i është bë komunitetit serb këtu, po ashtu edhe thirrja për të votuar listën serbe me narrativin se vetëm lista serbe është përfaqësuesi kryesor i serbëve të Kosovës, njëkohësisht edhe nëpërmjet votimit të listës serbe synohet që dora e Serbisë të mbetet në Kosovë. Në kuadër të kësaj ka pasur edhe narrativa denigruese ndaj kandidatit apo partisë tjetër që tash e ka lujt, do më thonë, e ka pas rolin e ministrit për kthim dhe komunitete Nenad Rashiq, do më thonë, një propagandë denigruese ndaj tij, sepse ai është njeri i Kurtit, do më thonë, nuk përfaqëson serbët e Kosovës e të tjera. Po ashtu edhe mediat ruse, shërbimi në gjuhën serbe Russia Today Balkan dhe Sputnik kanë publiku informacione dhe dezinformata të ndryshme lidhur me zgjedhjet në Kosovë, me idenë se Kurti do t'i manipulojë zgjedhjet në dëm të listës serbe, Kurti do të shpik votues fantom në mënyrë që ta dëmtojë listën serbe dhe të mos e lejojë që të futet në parlament. Këto kanale në një farë forme i kanë amplifiku këto narrativa që janë publiku nga zyrtarët serb dhe nga mediat serbe, po njëkohësisht edhe ato ruse, shërbimi në gjuhën serbe. Do të thonë, janë plasu edhe në kanalet Telegram të njohura si Bund, Korridor dhe të tjera, të cilat në një farë forme mundohen që me ndiku te opinioni publik serb nëpërmjet këtyre narrativave, në kuadër të së cilave edhe publikohen edhe amplifikohen edhe të mediave, edhe të zyrtarëve serb, edhe në këto zgjedhje, do të thonë, ka qenë ajo narrativa që lista serbe të votohet edhe në këto kanale në Telegram, do të thonë, është promovu kjo idea edhe është bërë një lloj fushate kundër, siç e ceka, edhe ministrit Nenad Rashiq edhe në Telegram. Po me qënë se, si që ceka, në muajt paraprak, sidomos shkurt, janar edhe dhjetor, fushata Domethonë, ajo para fushata dhe fushata zgjedhore kanë ndiku që me dominu kjo temë, domethonë, në dezinformim apo keqinformim. Në muajin mars kemi pas një diçka tjetër, nëse muj me qujtë, ka pas disa akuza politike në media sociale që kanë qarkullu, zakonisht kjo është një lloj shprehje ku i manipulojnë disa video ose i publikojnë disa fotografi me idenë se ky politikan ose ky zyrtar ka thonë për këtë kështu ose për këtë temë ashtu. Domethonë kjo ka qenë ajo tema që ka dominu, ka edhe SMS të ndryshëm mashtrus që qarkullojnë nëpër media sociale në mënyrë që mi manipulu audiencën, po si lojë shpërblyse apo me idenë se japin kredi të ndryshme e të tjera e të tjera. Një nga temat ka qenë prapë armatosja e FSK-së mbi spekulimin se sa helikopter do t'i merr FSK-ja, po edhe në media sociale ka qarkullu një dezinformatë se FSK-ja po furnizohet me kundër ajror nga Turqia, edhe pse zyrtarisht nuk dihet se çka tek qysh. Këto, domethonë, kjo ka qenë një sa i përket temave mbi të cilat është dezinformu ma shumti në muajin mars. Nëse kalojmë në monitorimin që i kemi bo mediave sërbe lidhur me çka dezinformohet atje, ka pas teori konspirative me kaosin që ndodhi në kuvendin e Serbisë, me idenë se kjo po ndodh me mbështetjen e kryeministrit Kurti, apo po mirret ideja e tij që të bëhet një kaos i tillë në kuvend dhe ai është shumë i kënaqur që një tollovi e tillë ndodhi në kuvend me idenë se opozita në një farë forme po i shërben atij. Po ashtu ka pas edhe teori konspirative të tilla që janë lidhë me narrativën se marrëveshja për mbrojtje që u bë mes Kosovës, Shqipërisë dhe Kroacisë, atje u interpretua si një lloj forme e rrezikimit të Serbisë apo ku synim kryesor është Serbia lidhur me këtë marrëveshje, domethënë është ndërtuar një narrativë e tillë, edhe është shfrytzuar ndeshja futbollistike për kualifikime në mes të Shqipërisë dhe Anglisë dhe janë publiku disa dezinformata se atje është brohoritur Kosova është Serbi nga tifozët anglez, e që nuk doli të jetë ashtu, po ashtu pretendua se një baner i hapur nga tifozët kuqezi të kombëtares së Shqipërisë, ku 21 vjet jemi bashkë këtu, duke nënkuptu që 21 vjet nënkupton krimin e tifozërisë, ata e lidhën se 21 vjet i bjerë që mu në një farë forme mu përmend trazirat e marsit, të cilat kanë ndodhur në 2004-ën, domethënë 21 vjet këta e përkujtojnë trazirat e marsit, një dezinformatë e tillë që nuk kishte bazë.